si të hiqni çamçakëzin nga xhinset me dy truke të thjeshta. Ju lutemi bëni subscribe, Essato. Sa herë që përmendet fjala çamçakëz, nuk mund të mos mendoni për shijen e mirë të tij, poçat e mëdha ose të vogla që nxirrni nga goja, këshillën e pakuptim që u jepnin prindërit mos e çoni poshtë pasi do ju ngjisë zorët, si dhe skenarin që nuk do ta donte askush, çamçakëz i ngjitur në veshjen tuaj të preferuar. Pa kujdesia, ndonjë ngatërresë e momentit apo dhe shakat pa krip që bëjnë disa njerëz në autobus ose furgon, mund të kthehen në makthin e momentit. Qetësohuni, nuk ka asgjë për të shqetësuar pasi truket e mëposhtme do t'ju ndihmojnë të hiqni çamçakëzin brenda pak minutash duke mos e dëmtuar copën e rrobës. Tashmë e njihni teknikën e ngrirjes, mund ta rikujtoni duke klikuar në funksionet e panjohura të frigoriferit. Por, sot do të njiheni me dy të tjera shumë interesante dhe efektive. 1. Duke përdorur teknikën e ngrohjes, ngrohni fillimisht njollën e çamçakëzit me tharse flokësh derisa ajo të shkrijë plotësisht dhe të duket si pelte. Më pas kalojini sipër me hequr rrobash dhe hiqeni me ndihmën e një thike ose të çfarëdo lloj objekti me majë të mbrethë. 2. Me lëng limoni dhe uthull molle. Kjo është një teknikë e zbuluar rishtas në një video në YouTube, por ka rezultuar shumë e suksesshme. Merni lëng limoni të freskët ose uthull e molle dhe njomni plotësisht vendin ku keni çamçakës. Lëreni të veproj për të paktën një orë dhe më pas me ndihmën e një thike hiqeni atë duke patur kujdes gishtat dhe materialin e veshjes. Lajeni me ujë të ftohtë.